Jam 8 vjeqore. Jam në klasën e dytë. Jetoj me nënën, babajnë dhe vëllajnë tim Arin. Çdo ditë shkoj në shkollë. Ari shkon në qerdhe, ndërsa nëna dhe babai shkojnë në punë. Një ditë, pasi kishim rënë darkë, e gjithë familja ishim duke shikuar televizor. Dhe pa pritmas u shfaq një mjek në ekran. Me kalimin e kohës, mësuam se pastërtia është shumë e rëndësishme për të ndaluar virusin.